Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zoti Edmond Spaho, është i ftuar në studion tonë. Mirë se erdhët, zoti Spaho. Faleminderit për ftesën. Atëherë, u diskutua sot gjerësisht për çeljen e sezonit të protestave nga ana e opozitës. Do të ketë një datë konkrete, në ditën e nesërme me sa ditë do të keni një takim si me grupin tuaj parlamentar, ashtu edhe me krerët e Partisë Demokratike në për rrethe. Çfarë do diskutoni konkretisht? Po ju e dini që nga fundi i vitit shkuar, që nga protesta e 18 dhjetorit, ne deklaruam që stina e ardhshme politike që koincidon me fillimin e vitit 2018 do të jetë një stinë protestash. Për shkak të gjendjes shumë të vështirë në cilën ndodhet vendi, që sipas gjykimit ton, por jo vetëm tonin, është një krizë të thellë politike, ekonomike dhe sociale. Përjedhoi opozita do duhet të reagojë, të përgjigjet. Qeveria e Edi Ramës, majoranca, që nga zgjedhjet e 25 qershorit e ka thelluar rrugën e vet të palishmërisë. Jo vetëm që erdhi nga zgjedhje tashmë të vërtetuara që janë të blera, qoftë nëpërmjet raportit ose e Odirit, por edhe të një vrojtimi të organizuar nga Bashkimi Evropian, ku rezultoi që rreth 20% popullsisë janë ofruar para në këmbim të votës. Por nga ana tjetër, gjendja ekonomike po shkon keq e më keq. Po rriten taksat, po vështirësohet mundësia për të gjetur vende pune, por të siguruar të ardhura, të cilat kanë ndikuar në jetën e përditshme të qytetarit. Nga ana tjetër, qeveria e Ramës po thellon edhe më tepër lidhjet me krimin dhe po përpiqet t'ju sigurojë suport politik dhe mbrojtje juridike, pasi lëshimi i bashkëpunëtorëve të tij do të lëshojë nxjerr zbuluar edhe vetë Ramën, i cili është ideatori, organizatori, zbatuesi real i lidhjeve të kësaj qeverie me krimin. Veç kësaj, ju e vutë re në fund të vitit, ne kemi paralajmëruar prej kohësh që nëpërmjet reformës në drejtësi, Edi Rama synon të kap institucionet. Për të bërë të mundur. Shumë e kontestuar nga ana. Pra, shkelja e kushtetutës, nuk është çështja tek zgjedhja e prokurores. U shkel kushtetuta, u shkelën të gjitha ato për cilat u ra dakord që do të ishin korpusi, themelet e reformës së drejtësi. Pra, gjendur përballë një situatë të tillë, ne do duhet të reagojmë dhe do të ishte fatale për opozitën nëse do të rinte dhe të bënte sejër se si Rama forcon themelet e këtij pushtetit të palishëm. Përjedhoi do të kalojmë në një cikël protestash derisa të arëzojmë këtë qeveri. Të arëzojmë Edi Ramën, të arëzojmë qeverinë e tij. Kemi pasur konsultime me aleatët tonë, sot kemi ndarë të njëjtin opinion për qëndrimet që duhet mbajmë, rrugën që duhet të ndjekim, dhe besoj në 10 ditëshin e fundit të muajit janar do të organizohet protesta e parë. 27. Ende nuk kemi fiksuar datë, por po ju them paraprakisht që mendohet për 10 ditëshin e fundit. Nesër do të takohemi me grupin parlamentar kur do të diskutojmë për këtë çështje. Do të takohemi edhe me drejtuesit e degëve të PD-s në përrethe, po nesër, dhe do t'ju njoftojmë sigurisht nesër për datën e saktë, orën dhe vendi do t'jetë besoj përballë kryeministrisë. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim sot ka dalë në një konferencë për shtyp, edhe ajo ka folur në emër të këtij aksioni opozitar, por doja të dija nëse jeni në sintoni për sa i përket çfarë kërkoni. Pra, kërkoni rrëzim total të qeverisë Rama, apo kërkoni vetëm largimin e Ramës dhe ndoshta një tjetër figurë e Partisë Socialiste të jetë në postin e kryeministrit, apo një spastrim dhe korrigjim të qeverisë Rama. Pra, është në një mendje gjithë ky blok opozitar për sa i përket kësaj? Sigurisht ne jemi në një linjë që ka ardhur koha e protestave dhe kjo qeveri mund largohet vetëm me protesta. Dhe ne jemi për largimin e Edi Ramës dhe të qeverisë së tij. Nuk shikoj ndonjë ndryshim të madh ndërmjet Ramës dhe pjesës tjetër që e rrethon. Mendoj që rilindja i ka konsumuar kapacitetet e veta politike, ka pasur kohë të mjaftueshme
për të dhënë qoftë edhe rezultate minimale, por në fakt qeverisja po shkon keq dhe përjedhoi është e nevojshme, aq më tepër që kjo qeverisje ka dalë nga zgjedhje jo të lira dhe të ndershme. Prandaj ne duhet i japim mundësinë qytetarëve të zgjedhin qeverinë që ata dëshirojnë. Dhe në këtë pikë bijem dakord të gjitha palët. Sigurisht ne ftojmë radh parë të gjithë spektrin politik që të bashkohet dhe kemi gjetur pikat përbashkëta edhe me lëvizjen socialiste për integrim, por në radh të parë ftojmë qytetarët, sepse protesta mbahet me qytetarët, me popullin. Duhet një pjesëmarrje masive. Prandaj bëjmë thirrje të gjitha shtresave, të gjitha grupimeve, jo vetëm njerëzve të thjeshtë, por edhe ata të cilët janë opinionbërës dhe kuptojnë që vendi ka hyrë në një rrugë pa krye, që t'i bëjnë thirrje qytetarëve t'i bashkohen opozitës, t'i bashkohen protestave. Sigurisht nëse një qeveri do të bjerë, hapet rruga për zgjedhjet parakoshme, por edhe këtu do të dua të theksoj që duhet të krijohen edhe kushtet për të mbajtur zgjedhjet lira e të ndershme. Kemi përpara një reformë zgjedhore të pakryer prej vitesh të tëra, rekomandimet e OSBE ODIHR-it në 3 raporte, kemi kërkesën për votim dhe numërim elektronik dhe njësër kërkesash tjera të cilat janë paraqitur nga partitë të ndryshme, përfshirë Partinë Demokratike, që do duhet të adresohen. Pra zgjedhjet, jeni të qartë nëse të gjitha këto do t'i adresoni përpara rrëzimit të kësaj qeverie, apo kërkoni rrëzim qeverie, zgjedhjet parakoshme dhe pastaj, cila do qeveri që prodhohet, le t'i marrim gjitha gjërat me radhë. Jeni të qartë në strategjinë tuaj se ne jemi tërësisht të qartë. Përsa i takon Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj, ne kërkojmë rrëzimin e qeverisë së Edi Ramës dhe futjen e vendit në rrugën e një qeverie legjitime, e cila do të vijë sigurisht nëpërmjet zgjedhjeve. Dakord. Përsa i përket strategjisë së protestave, ne kemi parë vitin e kaluar çadrën dhe mënyrën se si protestoi opozita e instaluar përpara kryeministrisë. Si do ta aplikoni këtë vit sezonin e protestave? Do të ketë protesta vetëm në Tiranë, në përrrethe? Format do t'jenë nga më të ndryshmet. Në këtë fazë është e sigurt që do t'jetë një cikël protestash në radh parë në Tiranë, sepse këtu është qeveria, këtu bëhet politika. Këtu janë forcat kryesore të cilat mund t'i kundërvijnë kësaj qeverie, por kjo nuk do të thotë që rrethet nuk do të vinë të marrin pjesë në Tiranë. Kjo do t'jetë proteste të gjithë qytetarëve shqiptarë kudo ku jetojnë dhe punojnë. Çadra për nga pikpamja fizike e mbylli misionin e saj. Nuk do të ketë më një çadër të dytë në bulevard. Por kauzat për cilën e ngritëm çadrën, sikur se ju thash, janë ende aktuale. Janë më aktuale se kur. Në radh parë çështja e zgjedhjeve të lira të ndershme, e një qeverie legjitime, e një qeverie të ndarë nga krimi dhe droga, dhe një qeverie e cila krijon premisa, krijon bazë për të adresuar krizën politike, ekonomike dhe morale. Pra në këtë kontekst ne do t'i kombinojmë në varësi të zhvillimeve, sepse nuk mund t'ju them që sot se cilët do t'jenë eksaktësisht detaje teknike, por do të parashikojmë, nuk përjashtojmë, nuk ekskludojmë asnjë alternativë për të arritur objektivin që qeveria e Edi Ramës të rrezohet. Qartë, do të thotë e fusni në këtë paket, le të themi, dhe mosbindjen civile dhe të rreqen nga këshillat bashkiak, pra edhe një ngrirje të marrëdhënieve institucionale. Të gjitha janë për të marrë në konsiderat. Edhe debatet që janë bërë për qëndrimin ndaj parlamentit, janë për të marrë në konsiderat. Ne do ta fillojmë me protestat. Do të jetë një protestë e madhe në Tiranë, siç do të zakonisht. Shumë e madhe, e mirë organizuar përpara kryeministrisë dhe pastaj do të vazhdojmë dhe do të me hapat e tjerë, me protestën e dytë, të cilën në varësi të rrethanave të zhvillimit. I mendoni të përditshme këto protesta apo do të filloni? Nuk besoj se do të jenë të përditshme, por do të jenë periodike, derisa ne të arrijmë objektivin. Sigurisht rrugës ne do të korrigjojmë. Do të ketë mundësi edhe për të korrigjuar, edhe për të adaptuar, edhe për të nxjerrë format të reja. Ky është një proces i cili do kohën e tij, do maturi, do organizim, do vullnet, energji dhe dëshirë nga të gjithë. Si e gjeni elektoratin? E thrisni njerëzit vërtet, por si e gjeni elektoratin apo ata njerëz të cilët janë thyer, të cilët besuan te çadra, por në fund fare u bë marrëveshja 18 majit që mos t'i hym, ka dhe njerëz të cilët kanë mbetur të pakënaqur nga kjo gjë. Si do ta bëni për vete këtë elektorat të Partisë Demokratike që
unë pak disi. Çadra, mendoj unë, ishte një nga zgjidhjet më të mira dhe nuk i dalim, në asnjë rast nuk do të them që marrëveshja nuk ishte e domosdoshme. Marrëveshja ishte e domosdoshme për interesin e vendit. Pavarësisht se Partia Demokratike sakrifikoi nga çështja e saj. Ato për cilat hym në çadër nuk u realizuan, jo sepse nuk ishte vullnet Partia Demokratike, jo pse nuk ishte e vendosur Partia Demokratike, por se Edi Rama e theu marrëveshjen. Që ditën e parë që e firmosi, e theu sepse bleu zgjedhjet. Përdori policinë, përdori administratën publike, përdori grupet kriminale, përdori parat nga krimi dhe droga, e përjedhoi marrëveshja, përfundoi atje ku sot dihet për shkak të sjelljes së Edi Ramës. Kështu që këto objektiva, këto qëndrime, këto ide, ne do të vazhdojmë të ngelemi. Ju jeni dhe zoti Rama thot gjithmonë marrëveshja nuk ka vdekur, sepse ne përveç pikave të 7 ministrave teknik, është dhe marrëveshja për reformën zgjedhore, ndryshimet kushtetuese, etj, cilat ishin pjesë e marrëveshjes së 18 majit. Pra, ka disa gjëra që duhet t'i sqaroni elektoratit. Ka vdekur kjo marrëveshje apo ekziston akoma? Ne jemi në një proces konsultimi me elektoratin. Zoti Basha ka filluar rrugtimin e tij nëpër qytetet kryesore, ishte në Fier, sot ka qenë në Kamës, nesër do të jetë në Durrës, më pas do të jetë në Lushnjë, në Vlorë, për të qartësuar elektoratin në lidhje me sa ju po ngrini, por edhe njëkohësisht për t'ju bërë thirrje për një pjesëmarrje masive në protesta. Dakor. E lëm protestën. Ditën e sotme zoti Basha foli për një marrëdhënie me parlamentin të kushtëzuar. Ne tashmë jemi në një marrëdhënie të kushtëzuar me parlamentin. Që nga 18 dhjetori i vitit shkuar, jemi në marrëdhënie të kushtëzuar, sako që u shkel kushtetuta dhe po delegitimohen institucionet. Pra, gjithë ato që ne ngritëm për reformën në drejtësi, Edi Rama po i shkelmon. Thamë për shembull që prokurori do të zgjidhet me 3/5 e votave, i propozuar nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë dhe me veting. U zgjodh me 69 vota, i propozuar nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste dhe pa veting. Dhe po kështu, institucionet e tjera të reformës zgjedhore po të mbahen peng i interesave të Edi Ramës. Pse? Për të ruajtur pasurinë e vet, për të ruajtur pa prekshmërinë e tij nga sistemi në 15 janar do të jeni në parlament? Që do të thotë, ne do të vazhdojmë këtë qëndrim. Parlamenti nuk mund të konsiderohet një vend normal, pune, si në çdo vend tjetër, sa kohë që ka delegjitimim të institucioneve dhe shkelje të kushtetutës. Derisa këto të korregjohen, derisa të gjenden rrugët për të dalë nga kriza politike, ekonomike dhe sociale, derisa të prihen rrënjët krimit të organizuar dhe pjesëmarrjes së tij në politikë dhe në qeveri, ne nuk mund të sillemi si vend normal. Përjedhoi të gjitha opsionet janë të hapura në tavolinë. Ne do të vazhdojmë të ruajmë këtë raport që kemi aktualisht me parlamentin, por nuk përjashtohet mundësia që edhe e bojkotit apo e djegjes mandate. Në varësi të zhvillimeve politike, do të mblidhemi dhe do të jenë organizmat ato cilët do të marrin vendimet përkatëse. Por në 15 janar do të jeni në seancën? Do të jemi, por parlamenti nuk ka për të qenë në kushtet e një pune normale, siç është çdo parlament në vendet demokratike. Do ketë prapë një lloj proteste? Por këto do të diskutojmë në grupin parlamentar, do të marrim vendimet përkatëse dhe në bazën e tyre do të veprojmë. Nuk do të lejoni punimet normale të parlamentit? Vetë parlamenti është futur në qorsokak dhe nuk është në kushtet e një parlamenti normal në një vend demokratik. Dhe këtë nuk e ka bërë Partia Demokratike, por e ka bërë Edi Rama me majorancën e tij nëpërmjet shkeljes kushtetutës, delegjitimimit të institucioneve. Dakor. Pra me sa kuptoj kjo protest do të pasqyrohet edhe në parlament? Do të shoqërohet me reagime në të gjitha format dhe mënyrat e mundshme që na jep kuadri i një shoqërie demokratike. Në bashkërendim me përfshirë dhe parlamentin. Në bashkërendim me çdo që ka gatishmërinë, dëshirën për t'ju bashkëngjitur opozitës.
çdo njëri i cili e gjen veten në këtë protest është i ftuar të marrë pjesë deri në atë pikë që të themi objektivat e tij përputhen me objektivat e Partisë Demokratike, të aleatëve të saj, apo dhe të shtresave të tjera cilët do t'i bashkohen, do i bashkëngjiten protestës sonë. Dakor, më thatë bojkot edhe deri në djegje mandatesh, pra i diskutoni këto si opsione? Kelen opsione në tavolinë, të cilat në varësi të zhvillimeve politike që do të kalojmë, të rezultateve që do të sjellë protesta, do të diskutojmë në organizmat që marrin këto vendime dhe do të njoftojmë edhe opinionin për çka ne do të vendosim. Nga njëra anë kërkoni rrëzim të qeverisë dhe nuk e di se çfarë mund të jetë diçka më tepër se kaq në parlament që ju të merrni një vendim për bojkot apo pse nuk merrni një vendim radikal që tani? Se ju kërkoni pra rrëzimin e qeverisë, nuk është se jeni. Dëshirojmë të përdorim të gjitha format dhe mjetet për të bërë presionin qeverisë dhe për t'i lënë kuptuar qytetarëve që e vetmja zgjidhje është largimi i Edi Ramës. Do ta fillojmë në këtë mënyrë me protesta dhe marrëdhënie të kushtëzuar në parlament. Më pas, në varësi të rezultateve të gjendjes politike të vendit, do të analizojmë dhe do të marrim vendimet edhe për forma të tjera më ekstreme si këto për cilat ju flisni. Dakor, në asamblenë e Partisë Socialiste kam parasysh që zoti Rama i kushtoi një hapësirë të vogël në fakt marrëdhënies me opozitën, të paktën përpara Europës tani duhet të jemi një për Shqipërinë sepse kemi çeljen e negociatave. E vërtet është që përpara Europës duhet jemi një të gjithë, kur është interesi për t'u integruar në Europë. Dhe ju kujtohet që kemi një histori jo të vogël, jo të shkurtër në kohë për sa i takon çështjes së qenurit një përpara Evropës. Dhe nëse ka njeri që nuk duhet flasë për këtë, është Edi Rama, i cili për interesa meskine, për një kryetar qarku, për interesa fare meskine, politike të tjetë, blokoi procesin e integrimit. Ne kemi qenë ata cilët kemi bërë thirrje që Shqipërisë të jepet statusi i vendit kandidat dhe kemi lobuar pranë qarqeve të gjata në Evropë. Por nuk mund të kërkosh të jemi në një zë, në një kohë ku qeverinë e ke bërë stre të krimit të organizuar, në një kohë kur ble zgjedhjet, në një kohë kur ekonominë e vendit e ke futur në qërë dhe shqiptarët po të largohen. Sot jemi vendi i parë në Evropë për kërkesat për azil. Pra, në të tilla raste, nuk është fajtore opozita. Fajtore është qeveria që qeverisë në mënyrën jo të duhur. Dhe në rast parë duhet ta kërkoj të keqen dhe gabimin tek vetja. Dakor, do doja një koment fundit për shkarkimin e drejtorit të përgjithshëm, ish drejtorit të përgjithshëm policisë së shtetit. Po për çfarë ta komentoj Haki Çakon? Ta komentoj për kanabisin që e mbyti Shqipërinë në çdo qosh të saj. Ta komentoj për transportin me avion të drogës edhe me gomone si kur ndonjëherë tjetër. Ata komentoj për 120 ca drejtues dhe oficerë të policisë, të cilët sipas raportimeve të Shikut kanë qenë pjesë e trafikut të drogës. Ata komentoj për ata 3 drejtuesit e policisë janë aratisur dhe nuk i kapi dot. Ata komentoj për aksionin në Vlorë për të kapur pjesën e mbetur të bandës balilajve, të cilët nuk i kapën. Ata komentojnë për rastin e Elbasanit, ku kriminalët sfiduan policinë. Ata komentojnë për rastin e Xibrakës, ku edhe një tjetër u lirua sot dhe gjykata e apelit konkludoi që aksioni i policisë ka prishur provat në këtë rast. Aksioni është organizuar me shpejtësi për të prishur provat. Pra, kjo është trashëgimia e Haki Çakos, por nuk është Hakiu problemi themelor. Problemi themelor janë eprorët e Hakiut. Është Sajmir Tahiri që ishte bashkëpunëtori dhe drejtuesi i tij, por është Edi Rama që qëndron mbi të gjitha, pa dijenin, pa miratimin, pa aprovimin e Edi Ramës, asgjë nga këto nuk do të ndodhte. Dakor, do ta mbyllja bisedën me ju. Haki Çako është koka e turkut e radhës. Do ketë koka të tjera po përpiqet për t'i shpëtuar drejtësisë. Me vetingun ai do të bëjë të gjitha përpjekjet, që të
të dëmtohet sa më pak. Ne si opozit do të bëjmë gjitha përpjekjet që çdo gjë që ka bërë t'ja nxjerrim në dritën e diellit. Ju keni frikë se mos ka edhe antar të partisë tuaj apo të grupit tuaj parlamentar që mund preken nga vetingu? Kemi thënë, jemi shprehur disa herë për këtë çështje. Nuk kemi asnjë frikë. Kushdo që ka gabuar, kushdo që i ka rënë qafë qytetarëve, kushdo që ka rënë pre e korrupsionit, e shpërdorimit të fondeve publike të mbaj përgjegjësi. Nuk ka dy standarde që jemi për këtë palë që të dënohet dhe nuk jemi për këtë palën tjetër. Kemi treguar stabilitet në këto qëndrime. Të shikojmë, kur të ngrihet Spaku, Byroja Kombëtare e Hetimit, do të shikoni këtu do të jemi, koha ka treguar që se përsëri në të gjithë qëndrimet që kemi mbajtur gjatë këtyre 4-5 përpara që do duhen në viteve. parlament, në fakt, kështu që duhet parë kjo marrëdhënia juaj e kushtëzuar me parlamentin se çfarë do të thotë gjatë këtij sesioni. Gjithsesi ne këtu jemi dhe do të flasim, sesioni ende s'ka filluar, presim ditën e nesërme ku më konkretisht të përcaktoni dhe datën e nisjes së protestës. Ju falenderoj zoti Spaho për gjithë opinionin që ndat me ne.